Në ceremonin për mbyllse të kampingut të LRI-s në Jal, kreu i LSI-s, Ilir Meta, u shpre se vendi ka nevoj për një transformim të thellë. Meta përgëzoi leadershipin e ri televizijës rinore për integrim, për organizimin e këtij aktiviteti dhe për vlerat që ka përcjell. Ne kemi nevoj për një transformim të thellë, për i progres të shoqëror, që vjen për mes një solidariteti të ri, i cili në radhë parë duhet të spikas tek të rinjt dhe për të rinjt në emër të së ardhmes tyre dhe të gjithë vendit. Nuk mund të ketë shpresë i vend në rast se nuk vihet në lëvizje ëndra dhe aspirata e fëmijëve të familjeve më të thjeshta për një ndryshim shoqëror, për një progres të ri shoqëror. Kemi qenë viktimë e gjeografisë, po tani kemi gjitha mundësitë që këtë pozitë që kemi ta kthejmë në një avantazh. Gjithashtu, Meta ftoi të rinë të bëjmë pjesë e LRI-s. Të pranishëm në këtë takim ishte edhe ish presidenti Recep Mejdani dhe kryebashkiaku i Tiranës Erjon Veliaj. Në fjalën e tij, ish presidenti Mejdani u bëri apel të rinjve të LSI-s që të jenë të bashkuar. Ju këtu keni ndërtuar edukatën e shoqërizimit. Dhe unë jam i bindur me atë që unë jetova dje dhe sot midis jush, unë jam i bindur që kjo shkollë teorike dhe praktike këtu në Jal do rezatoj në gjithë Shqipërinë. Ndërsa Erjon Velia e theksoj se puna në grup është shumë e rëndësishme. Një nga arsyet pse punët shkojnë mirë në Tiranë, nuk është se kryetari punon mirë në Tiranë, po se ekipi ynë i përbashkët funksionon mirë në Tiranë. Në kampingun e LRI-s në Jal morën pjesë rreth 1500 të rinjë të reja nga e gjithë Shqipëria, të cilët për 5 ditë me radhë u angazhuan në aktivitete të ndryshme.